Qaj si thot njëri e ka bo aj, qaj si shkruan ju, për zotin ajo është interesu për vete. Për me kështu. Që to a tham troq tani, se s'du me u morë me llafi. Qaj si thoni ju, po Big Bello. Që shkruan një emër koti të palidhje. Se dhe me janë të thënë të përmene emra se ja ka bon dikush. Pa bre. Daj, ç'to du të presë. Ah, Bill shboma! Kështu. Ne? Kështu po do mund thot, por... Po Big Bill, basi gjo, kanë ndalu Aleksin pak për nesër, besoj se të. Kena shpresa. Po e Po inshallah baba, inshallah baba atë në gjo ez e dela që s'vjen hiç. Ja, atje vështirë, nesër për këne. A thu. Shpulli bin. A çka i duhet Dubai të vjen fshat Dubai, ne kush e ka po Dubai me vot po i kamën. Në bëll kashë. Që janë e Kësa i thojnë, Tona plot. Ja se na lodhet, ja bëni ki futi apo të drop blok që ti nëse ja bëni ki, na lodhet, po rrini arë mirë. Unë jam të thonë, çaj si thon ju ato interesu, ju la më mua beta koti. Po që atë punë kanë njerëzit që kanë me bëma, po në gjë. I ka burr, çe I kush thaj- të bëjnë mirë mos bëni intriga, e bëni ki e bëni. E thoni inshallah del o vëlla dhe kaq, asnjë gjë tjetër. E të ma nis ky byth shkumi prapë si i ro audienca këti si ja pranoj mo. Ah, Unë i kanë bllokuar me. ah, i ro audienca të ma nis mutën. Kamer benzi. U fot Albani me ba audiencët. Albani ka pas mundësi mu fot që është mëgjes. E sa fot. As nuk fotem, se s'kam se mu fot. A do me një taman Alban aty ka Alban. Në në motë tamam që është të netën, ti të hasë ma vetë. Okej. Ma ka smoni më si në Albon, Remer. Se ti e ke fajt, Albon e ke nisë qërit atë herë, du të më talla, më talla. E fillove ti tash, mos e ngacmo fillove ti tash. Se ka smoj, se ti nesë atë qërit me talla, me talla, e dul ta mo. Rëp të shpis, po ka les Albani shiri. Po ku i more ato, e shkruajtën në TikTok, aty në Instagram, a ku e shkruajtën? Ishin një dy cop nesën që hajtë tash tallbidhën me këtë. Ne s'dim Ta gjë, s'kena pa dytën gjë. ke kisha lashe. Ne Jo, s'dim Do të jo, thash shkon jo, për jo. fotografi. E thimër. Do ta dytën ke kisha lashe. Le, le, Na more men që ti kata herë kam ngatërru rrugën. le, po si. Në rëp shpje po. Është intriga çuna, rëp. Un kam frikë me hi me Albanin çdo ditë, rëp. Kam frikë. Kam frikë Rodian, pasha familjen kam frikë me hi me Albanin. O bra, E bën intriga bish. bra kajno. Ta shi racën. Më e vesht, për pil ferrash. Ju shisha racën, ju shisha. Këtu i ka konfidenca, po kam konfidenca më burr, se flet kush mund që është në lef, o çuna. Po jo, Në si mot. je shok vetën, se këto njerëz që me të vërtetë janë shok. Po or. kam konfidenca çuna. Po intriga që është, ta.